Ka disa javë që kur lutem me Zotin në marrëdhënien time personale, duke kërkuar Zotin dhe duke falëruar Zotin për ju të gjithë, Zoti po trazon brenda meje temën e lavdisë, lavdia e Zotit. Shpesh kur mendoj për lavdin e Zotit, mendoj si diçka shumë larg. E mendoj një ka njerëz që i trembën lavdisë e Zotit. Kemi një shembull në Bibël që Mojsiu ishte njeriu i zgjedhur nga Perëndia për të çliruar popullin e Izraelit. A ishte duke kulotur dhënd në mal. Dhe aty duke kur po kuloste dhënd në mal, shikon një ferishte që digjet dhe nuk osumoj. Dhe kjo e çuditi. Kjo flak i foli Mojsiu dhe kjo e çuditi akoma më shumë dhe e trembi në fillim. Po më pas, Mojsiu bëhe shok me Zotin. Edhe vazhdojnë e vazhdojnë dhe Zotin e thriti Mojsiu në mal. Mojsiu i tha Zotit, Zot, unë dua të shoh lavdin tënde. Dhe Zoti tha, shikon, nuk e shikon dot gjithë lavdin. Por, unë do të mbyll syt, do kaloj, dhe ti do shikosh vetëm shpinën time. Dhe Mojsiu e pa. Imagjino që Mojsiu pa vetëm pak nga lavdia e Zotit. Ai qëndroi 40 ditë në mal me Zotin. Kur zbriti nga mali, populli i Izraelit, sa po e pa Mojsiu, u friksuan. Unë nuk e di se si ishte bërë Mojsiu. Në njerë, kur Emanueli ishte i vogël, shikoja këto filmat me Super Saiyan. Nuk e di sa i keni parë jota me Gogu, me gjerë, kështu. Edhe ata që marri flak, vuuu. Janë filma vizatimo, nuk janë real. Edhe njerëzit tremeshin. Por njerëzit u trembën nga lavdia e Zotit. Pse? Sepse Zoti është shumë i shenjtë. Zoti është shumë i pastër. Zoti është i fuqishëm. Dhe lavdia e Zotit është shkëlqim, është dritë. Për këtë arsye, njerëzit janë mëkatar. Kur Eva dhe Adami ishin pa mëkatuar, ata mund të shikonin lavdinë e Zotit me sy të lirë. Por për shkak se ata mëkatuan, ata u ndan nga lavdia e Zotit. Dhe fjala e Zotit thotë, të gjithë kanë mëkatuar dhe ran nga lavdia e tij. Dhe këtu kur thotë të gjithë ran, nuk e ka fjalën vetëm për njeriu. I pari që mëkatoi është djalli. Në qoftë se do lexojmë Isaia 14 dhe Ezekiel 28, fjala e Zotit thotë që Zoti e kishte fuqizuar këtë angjël që kishte emrin Lucifer me lavdi. A i ngrinte gjithë angjit në adhurim për para Zotit. Por një ditë bukur, a i mendoj tha, shiko sa i bukur jam unë, shiko sa shkëllqim kam unë, shiko sa gurit të qmuar kam unë, shiko si jam unë. Edhe a i filloj të thoshte vetëm unë. Dhe në fund, ra nga lavdia e Zotit. Pse? Sepse më katoj. U zbulua krenaria në zemrën e ti, dhe i donde të jetonde si pas qefit të ti. Të njëjtën sugjerim a i ja dha Evës dhe Adamit. Për të njohur të mirën dhe të keqen, njeriu të jetonde si që donde qefit. Ka shumë njerëz sot që ngrihen që mëngjes do ta jetoj jetën si të ndoj qefi. Ta jetosh jetën si të ndoj qefi, je duke jetuar në krenari. Dhe krenaria është mëkat. Ti mund të shkosh në kish, ti mund të shkosh të bësh gjëra gjatë se po mendon për Zotin, por nëse je duke i kërkuar lavdi për veten tënde, je në mëkat. Por fjala e Zotit ka një bekim për ne. Unë duhet të lexoj Isaia kapitullin 60. Fjala e Zotit thotë: "Çou dhe shkëlqe, sepse drita ka ardhur dhe lavdia e Zotit u ngrit mbi ty." Kjo është një lajm shumë i mirë për ne, si njerëz. Ne nuk kemi nevojë që të shikojmë për lavdin tonë, sepse lavdia jonë nuk vlen. Shumë njerëz kërkojnë famën, shumë njerëz kërkojnë parat, shumë njerëz kërkojnë të kenë femra, apo meshkuj nga ana tjetër. E gjitha kjo
Por tu bërë krenar para të tjere, shiko që ka maritur unë. Por Zotit thot, ti s'ke nevoj për lavdin e kësaj bote, ti s'ke nevoj për shkërqimin e kësaj bote, ti nuk ke nevoj që të adhurojnë apo që t'jesh hero në këtë botë. Kjo botë kërkon për heronjë. Kjo botë në kohën time e heronjë ka gjenë Michael Jackson. O, sa njerës shkullën flokët, o, sa njerës qanë kura i vdish. Njënë të shkënjurë në heroj tyre. Vlajmë dhe motra ime, ti nuk e nevoj për një heronjë. Ti e ke eroin tashtë. Erojën është Jezus Krishti. Amen. Dhe a ishtë i veshur me dritë hynore. A ishtë i veshur me lavdi, me pushtet nga lartë. Kjo është ajo që ne kemi nevojë. Lavdi do të thot dritë. Lavdi do të thot shkëlqim. Lavdi do të thot pushtet. Lavdi do të thot autoritet, lavdi, do të thot sukses, do të thot bekim, sepse është lavdia e Zotit, dhe do të thot rëndes, kur lavdia e Zotit vjen, çdo gjë heshtë. Çdo gjë qëndron në heshtje. Pse? Sepse nuk guxon kush. Jezus i thot, unë vetëm sa e pash, djallin, a i rakë si një vetë ti më poshtë. Vetëm shikimi i Zotit tonë e tërbonë satanin dhe e fë poshtë. Djalli është armiku i yni, nuk është Zotit. Shumë njerëz mendojnë që Zotit në sjellë probleme, shumë njerëz mendojnë që Zotit në sjellë sëmundje, në sjellë trishtim, edhe gjasme në dashka të disiplinoka. Po kush është ai prindi mirë që do të arrahi fëmijën e vetë nga mëngjesi deri në darkë? Zoti nuk është prindi keq, a është prindi mirë. Nëse ti ke probleme në jetën tënde, duhet të kuptosh sot që ato nuk kanë ardhur nga Zoti. Nëse ti do zgjidhje, duhet të kërkosh Zotin. Duhet ta kërkosh Jezusin. Dhe ka vetëm një rrugë, ka vetëm një mënyrë si ta kërkosh. Ky është Jezu Krishti. Jezusi tha, unë jam udha e vërteta dhe jeta. Në qovë se ne e pranojmë atë si Zot dhe shpëtimtar në jetën tonë. Në qoftë se ne besojmë dhe ecim në rrugën e Tij, jo vetëm besojmë, por dhe të ecim në rrugën e Tij, jo vetëm të flasim për rrugën. Ka shumë njerëz sot në botë që mund të flasin me orë të tëra, ndoshta edhe më bukur se unë, për rrugën, për Jezus, por nuk ecim. Në qoftë se nuk ecim tek rruga, do thotë që nuk je në rrugë. Kur ti ecën të rruga që është Jezusi, ti do të gjesh të vërtetën. Dhe fjala e Zotit thotë që do të anjojmë të vërtetën, dhe vërteta do të nga bëjë të lirë. Ne do të jemi të lirë nga mërzitja, nga trishtimi, nga problemet, nga gjitha situatat e vështira që mund të kalojmë. Por gjithashtu, në fund çfarë do gjejmë? Do të gjejmë jetën. Gjoni 5:24, fjala e Zotit thotë, kush beson në mua, thotë Jezusi, dhe në atë që më ka dërguar mua, nuk shko në jetë në vdekje, por ka kaluar nga vdekja në jetë që tani. Pra nëse ti lejon që Jezusi ti jetë Zot dhe shpëtimtar në jetën tënde, atëre ti kalon nga vdekja në jetë. Jeta e qiellit, jeta e ti bëhet jeta ime. Dhe kur jeta e ti bëhet jeta ime, gëzimi mbretëron në zemrën tënde. Paqja mbretëron në zemrën tënde. Shërimi mbretëron në zemrën tënde. Është shumë e rëndësishme që ne të kuptojmë që lavdia kryesore është Jezusi. Ai e shkëlqeu lavdinë e Tij kur ishte në tokë. Gjallët të degurit, shëroi të sëmurët, na shpëtoi nga mëkati. Pastroi leprozët. Kreu ujë në verë. Pse? Sepse ishte lavdia e Zotit në të. Dhe apostulli Paul thot të 2 Korintasit, kapitulli 4, vargu 7, ne e mbajmë lavdin e Ti, ku? Në enë prej mbalte. Kush anë enë prej mbalte? Si ju krijuam ne? Kush e ti si krijuam ne në Eden? Zoti krijoi nga pluri tokës njeri unë të fjale e Zotit, dhe pastaj i fryu në vrimat e undës. Çfarë i fryu? Por ose? Jo. I fryu
frymën e jetës. Dhe fryma e jetës që ti ke sot është një frymë që ta ka dhënë Zoti dhe nuk përfundon në momentin kur ne vdesim. Nuk përfundon në momentin kur ne futemi në varr. Ai që futet në varr është trupi i njeriu, po ama fryma e jetës do të shkojë t'japi llogaritë Zotit. Nëse e ka besuar Jezusit ose jo. Kjo është pyetja kryesore. Nuk është pyetja ka bërë mirë apo s'ka bërë mirë. Ja falni ju apo s'ja falni ju, nuk ka rëndësi me ne. Llogaria është ne me Zotin dhe është personale, nuk është kolektive. Prandaj është shumë e rëndësishme që ne të mendojmë për lavdin e Zotit. Ka dy momente kur lavdia e Zotit vjen në jetën tonë. Momenti i parë është i brëndshëm. Këtu. Jo këtu. Këtu. Ka shumë njerëz që e mbajnë Zotin deri këtu, deri në mendjen e tyre. Dhe kërkojnë ta përdorin Zotin për interesat e tyre. Ja, s'mu përgjigj Zoti mua. Ja, po të jetë Zoti që të jetë i mirë, të m'japi këtë apo të m'japi atë. Nuk funksionon kështu. Në fillim jemi ne që duhet i japim Zotit çfarë? Zemrën tonë. Kur ne i japim zemrën tonë, ne e lejojmë. Tani unë e përdor shpesh këtë, ne e lejojmë. E dini që Zoti e krijoi Evën dhe Adamin me vullnet të lirë. Në ushtrinë e Zotit, ushtria e Zotit nuk është ushtri mercenare. Mercenarët janë ata që paguhen për të qenë ushtarë. Ushtria e Zotit nuk është me detyrim siç e kishim ne në kohën e komunizmit, ose siç kanë qenë në kohën e mbretërive, që ishin me detyrim, thoshte mbreti do vish ushtar, mbaroi filmin vati 18 vjeç. Nuk më lanë të shkoja në shkollë lart, më çuan ushtar. Kisha i detyruar të shkoja në ushtar. Por ushtria e Zotit është e përbërë nga vullnetar. Ne vendosim me vullnetin e lirë të marrim pjesë në ushtrinë e Zotit dhe aty pastaj përjetojmë bekimet e tij. Çdo individ duhet të vendosë vetë që të ftojë Jezusin dhe thojë Jezus eja në zemrën time. Dhe fjala e Zotit na mëson që kur fryma e Zotit vjen dhe na bind ne, për çfarë na bind? Për mëkat, për gjykim dhe për drejtësi. Kur ne pranojmë që ne jemi mëkatar, e themi Zot, Zot, të lutem më fal për mëkatin tim. Në qovë se ti thua unë s'kam mëkatuar asë njerë, edhe je krenar për të kësh mëkati parë që ke bërë. Kur ne i themi Zot, Zot, më fal, kur ne pranojmë veprën që i bëri në kryq, a i ndisht në kryq, dhe u rinqau. Po për kërë? Nuk vdiq për veten e vetë, vdiq për mua dhe për ty, që të na shpëtojnë ne nga mëkatet tona. Kur ne pranojmë që do të ketë një gjykim, dhe prinsi i kësaj bote është gjykuar, djalli është gjykuar dhe do shkojnë në ferë, dhe të gjithë ata që nuk besojnë do shkojnë bashkë me të, ekziston feri dhe ekziston parajsa. Zoti nuk çon asnjë, as në ferë dhe as në parajsë. Ne vendosim ku do të shkojmë. Nëse ne besojmë Jezusin, ecim në rrugën e ti, fundi është jeta, parajsa. Nëse ne vendosim që ti kthejmë shpinën Jezusit, fundi është feri. Pra, fryma e Zotit vjen dhe na ndëgjegjëson ne, që ne ta pranojmë atë në zemrën tonë. Dhe kur ne i përgjigjemi, po, eja Zotë Jezus, aty ndodhë rilindja shpirtërore. Unë isha i zhytur në trishtim, në 92-shin, isha i zhytur në alkohol, në shere, isha i zhytur në jetën, në lumin e kësaj bote. Por kur të gjova që Jezusi më do, kur më sova nga fjala e Zotit që para i ka bërë për mua, dhe Zot të lutem më falë për mëkatet e mija. Dhe ndërsa i thasha ti më falë, a i erdi dhe ndryshoj, transformoj komplet jetën time. Dhe jeta jonë është e tillë. Në fillim, drita e Zotit hyn me predikimin e ungjillit. Me, ndoshta thjesht me një fjalë, Jezusi të do. Unë isha i dehur në një lokal dhe nuk doja të dija për asnjëri. Ka ardhur një djalë dhe më thot, unë të dua sepse Jezusi të do. Në fillim unë e shava, i thash, je budala, je bëmar, e fjalë të tjera. Por ai vazhdoi të tregonte dashurim ndaj meje. Dhe kjo më çuditi. Sepse në shoqërinë që kisha,
interesi ishte kryesori, jo dashuria. Dhe kjo botë është bota e interesit. Prandaj, kushdo që t'jetë në pushtet, nuk është se do japi në një zgjidhje Shqipëris. Prandaj, ne kemi nevojë të lutemi që të fije njerës që kanë frikë nga Zoti, që mos shikojnë interesin e tyre të parën, por të shikojnë Zotin të parën. Sepse kjo është bota e interesit. Por ky djalë kishte diçka tjetër. Çfarë? Kishte dashurinë e Zotit. Dashuria e Zotit e preko zemrën time. Dhe më ndryshoi. Dhe jo vetëm unë, por shumë njerëz që janë këtu, janë të ndryshuar në karakterin e tyre nga dashuria e Zotit. Unë isha mësuar që fjala e parë thjesht të ziheshin, të shaheshin, por tani Zoti më ka bërë të duruar. Zoti kërkon të ndryshoj karakterin ton. Dhe momenti dytë, kur lavdia e Zotit vjen, është e jashtme. Manifestohet lavdia e Zotit për mes nesh. Pra, kemi dy momente. Momenti parë është lavdia e Zotit në ne, dhe lavdia e Zotit mbi ne. Jezus i tha, ju do të merrni fuqi kur Fryma e Shenjtë do të vijë mbi ju, dhe ju do të bëni dëshmitarët e mi. Kur ishte ky moment? Pra 2000 vjet më parë. Profeti Isaia 1500 vjet para thotë, "O sikur të shqyrë edhe një herë qiejt." Dhe fjala e Zotit thotë Veprat e Apostullëve kapitulli 2. U dëgjua një ushtim. Zoti i shqeu qiejt. Dhe fryma e Zotit, lavdia e Zotit erdhi mbi apostujt. Dhe ata u mbushën. Pra shumë e nevojshme që ne të mbushemi me frymën e Shenjtë, kur jemi këtu në kohën e adhurimit, le t'i kërkojmë Zotit, Zot më mbush plot me frymën tënde. Dhe tërsa ai na mbush dhe na rimbush, ne fillojmë të derdhemi. Dhe njerëzit rreth e qark nesh e shikojnë që karakteri ynë ndryshon. Nëse deri dje ti përtisje, ulërie në shtëpi, sot zinxhir gojës. Pse? Sepse është fryma e Zotit që të kontrollon. Nuk bëhet dot me këshillat e psikologut, nuk bëhet dot me forca njerëzore, por bëhet me fuqinë e Zotit. Dhe këtu thot fjala e Zotit, çou dhe shkëlqe. Çou nga mënyra se si je duke jetuar. Lërë mënyrën tënde të vjetër dhe merr një mënyrë të re. Merr një jetë të re. Ne jemi krijesa të reja, thot fjala e Zotit. Kush na ka bërë të rinj? Na ka bërë Zoti Jezu Krishti. Me gjakun e tij dhe me prezencën e frymës së shenjtë. Por ndërsa ne jemi krijesa të reja, jemi krijesa të lavdishme. Zoti na ka mbushur me lavdinë e tij. Prandaj shpesh të krishterët përballen me sulme nga armiku, nga djalli. Pse? Sepse djalli urren lavdinë e Zotit. Lavdia e Zotit ndodhet në ty. Kur ne kemi djeni për gjërat që Zoti ka bërë brenda nesh, dhe që ai ka depozituar bekime, dhe që ai ka depozituar jo vetëm bekime, po ka depozituar brenda teje fuqinë e ringjalljes, atë fuqi që ngjalli Krishti prej së vdekurish. Dhe ti pastaj deri tani mund të thuash, o pastor, lutu për mua, lutu për mua. Kur kupton të gjithë, s'ke nevojë që ti thuash pastori, lutu për mua. Ti fillon dhe lutesh për veten tënde, ti fillon dhe lutesh për të tjerët. Pra, lavdia nga jashtme kthehet në brendshme. Te Isaia kapitulli 43 vargu 18 dhe 19, fjala e Zotit është duke folur. Mos kujtoni me gjërat e kaluara, mos shqyrtoni me gjërat e lashta. Nga natyra, ne jemi të ndërtuar të tillë që ne merremi me pralla profane. Ne merremi fisim, fisiati, jo po ishte kështu, jo po ishte ashtu, e gjithë dalim mburemi njëri tjetrit, jo ne jemi më të mirë, ata janë më të mirë, to janë pralla profane që ne nuk duhet i shqyrtojmë. Po çfarë duhet të shqyrtojmë? Çfarë thot Zoti? Ja. Unë po bëj një gjë të re. A ke dëshirë që Zoti të bëj një gjë të re në jetën tënde? Sepse është ai që e bën.
Ajo do të lëshoj tek. Nuk do ta njihni ju. Në fillim ne nuk do ta njohim dot. Sepse ti thua sot, mirja unë e lejova, thash mirë, zot, unë më beko, sot, thash aty të kisha, zot, më beko, thash zot, më shëron, thash zot, mere jetën time dhe më jep një jetë të re. Po, ne e thërë, sikur s'po shikoj në një ndryshim, nuk do të njohësh ti. Do të vi një kohë që ti do të shikosh. Por ndryshimi fillon në momentin që ti e ke kërkuar, zot. Në momentin që fara e Zotit është mbjell në zemrën tënde, laftia e Zotit do të filloj të ndryshoj gjëra dhe do të ndryshoj. Është njësoj si një shtëpi që ka vite pa u pastruar, që ka zënë pluri dhe që ka zënë mirimangët dhe që aty brenda nuk ka dritë. Në qoftë se ti hap pak dritaren dhe fillon hynë një rezë drite, ti shikon vetëm një tavolinë aty. A, të kjo tavolina pas ka plur dhe fillon pastrohet pluri. Pastaj hyn pak më shumë dritë. E ndërsa hyn më shumë dritë, ti shikon që godot janë të rëzuara, fillon dhe i ngrela. Pastaj ti shikon që kariket janë të rëzuara, fillon dhe i rregullon. Pastaj shikon që shtëpia është rrëmuj dhe fillon ta rregullosh të gjithë shtëpinë. Dhe Zoti do të filloj të punoj në të njëjtën mënyrë me mua dhe me ty, ditë pas dite. Nësa ne lejojmë që laftia e Zotit të hyjë më shumë, ndërsa ne lejojmë që prezenca e Zotit të na prek, mrekullia e tij do të vinë ne. Një, haro të shkuarën. Mos lejo që e shkuara të pengoj të ardhmen tënde. E shkuara ka qenë pa Zotin. Haroje të shkuarën tënde. Dy, mbushu me lavdim. Kërko më shumë nga Zoti. Sepse kur ne jetojmë në momentin kur ne kërkojmë Zotit lavdim, kjo është toka e mrekullive. Aty është momenti kur ne shikojmë shërime, aty është momenti kur ne shikojmë mrekulli me sy tan. Unë kam parë njerëz të kthehen nga vdekja, kam parë njerëz që të shërojnë, kam parë njerëz që të paralizuar të ngrihen në këmbë, mund të shikosh edhe ti. Edhe ti mund të shikosh. Nëse lejon që lavdia e Zotit të hyjë brenda teje, të punojë brenda teje, të ndriçojë ty, ti bëhesh mbartës i lavdisë tënde, i lavdisë e Zotit. Dhe pastaj lavdia e Zotit të rrethon ty. Rrëfe me gojën tënde besimin. Merë fjalën e Zotit dhe shpallë fjalën e Zotit. Pra, lutjet tona të mos jenë të ndërtuar në bazë të interesave. Por lutjet tona të jenë të ndërtuara çfarë thot fjala e Zotit. Kur ju të shkoni në shtëpi, me vrap Biblën shikoni ku ndodhet Isaia 43:18. Dhe filloni ta lexoni. Kur të shkoni në shtëpi, shikoni ku ndodhet Isaia 61, kur thuhet çollë dhe shkëlqje. Edhe me pak fjalë ti përmend vetëm vargun, unë do çon dhe do shkëlqej në emrin e Jezusit. Lavdia e Zotit do shkëlqej në mua në emër të Jezusit. Do shkëlqej në familjen time, do shkëlqej në biznesin tim, në punën time, në shkollën time, në shoqërinë time, kudo që je. Zoti na ka dhënë ne autoritetin për ta bërë këtë punë. Shkëlqe, sepse lavdia e Zotit ka ardhur tek ty. Drita e Zotit shkëlqeu në mes të errësirës. Në qoftë se do lexojmë Zanafilën kapitullin e parë, ne do të shikojmë që në 4 ditët e para dielli nuk ishte krijuar. Sistemi diellor u krijuar ditën e 4. Kush e ndryshoi? Lavdia e Zotit. Kjo lavdi ndodhet brenda nesh në që se ne besojmë në Jezu Krishtin. Sepse Jezusi është fjala e Perëndisë. Ai foli në mes të errësirës dhe errësirov të dritë. Foli errësirës tënde. Në që se ti shikon errësirë, që se shikon probleme, situatët të vështira, foli dritë në emrin Jezus dhe drita do të vinë. Pra ndaj ne jemi krijesa të reja.
Dhe jemi krijesa të reja që i ngjajmë kujt? I ngjajmë Jezu Krishtin. Ne nuk kemi punë me Adamin. Fizikisht i ngjajmë Adamin. Jemi jenë bebalte. Shpirtërisht, frymërisht i ngjajmë Jezusit. Sepse Jezusi ka ardhur dhe ka banuar në zemrën tonë. A të shiron ti ti jesh si Jezusi? Dhe kur ne mbushemi me lavdi, atëherë kemi fuqi, a kemi autoritet, kemi shpresë, kemi pushtet që të urdhërojmë demonët të largohen. Këto janë shenjat të gjithë ata që do të besojnë në mua, tha Jezu Krishti. Nuk e thot sa për ju, e thot Jezu Krishti. Marku 16:16. Fjala e Zotit thot, ata do të shtrinë duart mbi të sëmurët, ata do të çorohen. Do të predikojnë ungjillin, njerëzit do shpëtohen. Do shtrinë duart dhe do luten kundra demonëve dhe demonët do ikin me frikë, do largohen. Djalli do ikin para teje me frikë. Pse? Sepse ti je ushtar në mbretërinë e Zotit dhe ti je një ushtar vullnetar dhe ti je një ushtar i mbushur me lavdinë e Zotit. Armët e tua janë armë qëllore, nuk janë armë toksore, nuk janë grushti, nuk është pushka, por është fjala e Zotit në gojën tonë. Dhe kur fjala e Zotit është në gojën tonë, Hebrejnë 4:12 thotë, ajo është një shpatë më e prerë se çdo shpatë me dy teje, që depërton deri në ndarjen e shpirtit dhe të frymës, deri në ndarjen e nyjeve dhe të palcave. Askush nuk mund të fusit do të bisturin të njëje dhe të palcat. Shumë e rezikshme. Direkt paralizohet ose vdes njeriu. Por fjala e Zotit mund të ndërhyjë aty dhe të sjell restaurim në jetën tonë. Ne kemi par njerëz të shkatruar emocionalisht që janë restauruar. Kemi par njerëz që kanë qenë të trishtuar dhe kanë përjetuar gëzim. Këtë bërë njërës që ua kanë shkatruar të tjere tjetër, por Zotit ka marrë dhe i ka rindërtuar dhe ka përjetuar dashurin e vërtet të Zotit. Pse? Sepse lavdia e Zotit ka shkëqyër. Ti je në vëndin e duhur, sot. Je në momentin e duhur. Je në kohën e duhur. Jo se po predikoj unë, po sepse lavdia e Zotit e shkëtuar. I hapur për të marrë nga lavdia e Zotit. Kërkoj lavdin e Zotit në jetën tënde edhe në zemrën tënde. Zoti e ka bërë të mundur që ne ta marrim lavdin e ti për mes frymës e shenjë dhe fjales e ti. Lexoni Biblën çdo ditë. Kur ti lexon Biblën çdo ditë, në fillim basen dhe nuk do ta kuptosh. Po do të vijë një moment që Zotit do të filloj dhe do të zbulohet, që Zotit do të filloj dhe do të shkarkoj lavdin e ti në zemën tënde. Dhe atere ti do të përjetosh dimensione të prezencës e Zotit. Kur ti të përjetosh dimensione të prezencës e Zotit, ke për të parë që do të çuditesh me vetën tënde. Unë për vete jam çuditur me vetën time. Nuk mendoja që Zotit do të më përdorte si që po më përdorë. Po e thëmë Zotit, Zotit faleminderit. I thëmë Zotit faleminderit, Zotit, që ti po më përdorë. Ja ku jam, më përdorë mua. Më përdorë si një kanal. Ne ishim në Itali dhe kemi predikuar atje fjalën e Zotit. Shumë shqiptarë janë duke u kthyer tek Zotit. Shumë nga ta kanë qenë edhe në burgje. Po kur kanë dëgjuar fjalën e Zotit, Zotit ua ka transformuar jetën kompletë. Ka një grup tjetër shqiptarësh që mblidhen në Greqi. Ata shikojnë live-et e adhurimit tonë, shikojnë edhe videot në YouTube. Dhe na më kontaktuan. Tha, pastor, ne duam të mbledhim akoma më shumë shqiptarë. A do vish ti që të predikosh? I thash, ku them do t'jo unë për këtë gjëra? Do vi. Le ti lutemi Zotit, që Zotit të siguroj për rrugën e për gjitha gjërat. Por do të vi të predikoj unë gjinit. Sepse ndërsa unë predikoj për të tjere, Zotin më bekon më shumë nga mrapa. Mendo për lavdin e Zotin që të vi një jetën tënde. Dhe
ku ne shkojmë ndonjëherë kur unë shkoj në prezencën e Zotit. Unë thjesht mahnitem dhe mrekullohem me bukurinë e Tij, mahnitem dhe mrekullohem me shenjtërinë e Tij. Edhe them, Zotit Zot, zdi qatë për në, do njerë jam gojkyqur para lavdisë Zotit. Por a i shkarkon prezencën e Tij brëndaneje. Dhe kur a i shkarkon prezencën e Tij brëndanesh, nuk ka fjalë se si unë t'ua tregoj, nuk ka gjë më të mrekullueshme. A ke dëshirë që ta marrësh lavdinë e Zotit në zemrën tënde? Dhe ka të bëjë me një marrëdhënie personale, një marrëdhënie zemrash. Është një beslidhje zemrash. Kush? Ti dhe Zoti. Një zemër ne e dim që është besnike dhe nuk. Ajo zemër që çalon gjithmonë jam unë. Unë nuk jam gjithmonë besnik me Zotin. Por prap ai ka hirë me mua. Ai tregohet i duruar me mua. Dhe ai prap më jep mundësira. Është shumë e mrekullueshme kjo marrëdhënie. Në qovë se ke dëshirë që ti të kesh një mik besnik. Ky miku besnik, nuk jam unë, po është Jezusi. Nuk është njerëzor, nuk e për ta gjithur të askush miku besnik, të ka i pa. Pse? Sepse ai është besnik deri në vdekje. Çdo mik besnik njerëzor nuk shkon dot deri në vdekje. Unë nuk do t'a jepja dot as Emanuelin dhe as Noemin që të vdiste për ju. Por Jezusi tha, unë do të shkoj. Kur lexojmë aty te profeti Isaia që ati thot, kush do shkoj për ne, a i që përgjigjet në qiell është Jezusi. A i thot, unë do të shkoj. Dhe kur a i shkoj, a i në dha shpresë. Gjoni pa diçka tjetër në qiell dhe a i pa që për qere kore, pa di eshtje, në qijë, asë në gjithë nuk ishin të denjë, të kapnin, të hapnin rotullën e jetës, por thot, vetëm dikush u gjeti denjë, kush? Qengji Perëndis. Jezu Krishti është qengji Perëndis, që heqë mëkatin tonë. Nëse ke dëshirë, që të kesh një mik besnik, që të jetë dikush që të sjellë lavdinë e vet, nëse ke dëshirë të kesh një jetë të re, nëse je lodhur me këtë jetë, unë të nxi sot ta ftosh Jezusin në zemrën tënde e ta bësh atë Zot dhe Shpëtimtar. Të krijosh një marrëdhënie të përditshme me Jezusin. Dhe atëherë ke për të parë që ai do të ndryshojë jetën tënde. Amen. Le të lutemi së bashku. Do doja që të gjithë ta përsërisim. Por sidomos ata që nuk e kanë bërë, bëhemi që po le të qomi ka. Zotë Perëndi, unë të falenderoj ty, që ti manifestove lavdim tënde, dashurim tënde, për mes Jezu Krishtit, që vdish në krysh, për mëkatet e mia. Sot, unë vendosë të qohem nga jeta ime dhe të marrë lavdin tënde. Unë kërkoj falje për mëkatet e mia. Unë pranoj aktin, sakrificën që Jezusi bëri në krysh. Derë dhe gjakun tëndë mbi mua, më pastro tani. Derë dhe frymën e shenjt dhe më jep forcë që unë të jetoj si pas planit dhe vullnetit tënd në emrin Jezus. Amen. Haleluja. Sa njerëz e bën këtë lutje që bën sot për herë të parë, duhet të shikoj duart. Lavdi Zot. Le të jamim duart për një Zot. Nuk e them unë, fjala e Zotit thot, kur një mëkatar pendohet, ka fest në qiell. Angjëjt i thonë Zotit Jezus, të lutë Zot. Duar trokasin dhe festojnë në qiell për ty.
Tia fëmija e Perëndis dhe si e tillë ju jeni princër dhe princesha në mbretërinë e Zotit. Le t'i japim duart trokitë e Zotit. Halleluja. Mos harroni të